Janë planet e hyrjes e mbritjes së liderve të Ballkanit Perëndimor dhe mikpritja nga kancelari gjerman Olaf Scholz. Mirë për të ndjekur këtë proces në Berlin, ndodhet edhe gazetarja jon, Eksiola Sheo, e cila do të jetë me mua në lidhje të drejtë për drejtë. Eksiola, mirëmëngjes. Çfarë pritet të ndodhë gjatë ditës së sotme, cila është agenda e këtij takimi të sotëm? Si që dhe ti përcole, Esmeralda, ka pak minuta që liderët e Ballkanit pritur këtu në Kancelarinë Federale Gjermane, të pritur nga kancelari Olaf Scholz, mes tyre kryeministri i Kosovës Albin Kurti, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, po ashtu kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski, kryeministri në detyrë Mali të Zi, po ashtu Dritan Abazovic, ndërkohë kanë pritur edhe zyrtar të lartë Bashkimit Evropian, si presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, po ashtu edhe Charles Michel. Ndërkohë jemi teksa pjesa më e madhe e zyrtarëve evropian, por dhe liderëve edhe takimi dhe samiti procesit të Berlinit, jemi në pritje të kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis, i cili duket se ka një vones për mbritur në kancelarinë gjermane dhe për të nisur zyrtarisht edhe takimet. Ndërkohë, pas mbritjes pra të delegacioneve, ku siç theksova edhe më lart ka mbritur pjesa më e madhe e liderëve si të Ballkanit Perëndimor ashtu edhe ata europian, do të kemi një fjalë hapje të këtij samiti të Berlinit, kuadër të procesit të Berlinit, nga mikpritësi gjerman Olaf Scholz, i cili do ta drejtojë këtë proces për herë të parë pas marrjes së detyrës. Kujtojmë se është një iniciativë e Angela Merkel, ish kancelaria gjermane në vitin 2014, aso kohë kur ka nisur edhe procesi mes vendeve të Bashkimit Evropian, por po ashtu edhe vendeve të Ballkanit Perëndimor, me qëllim për të pasur dhe për të përshpejtuar rrugën drejt Bashkimit Evropian. Pas fjalës Olaf Scholz, fjalën do ta ketë presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, për të vijuar më pas me sesionin e parë, i cili ka si temë kryesore bashkëpunimin rajonal, çështjet e migracionit, por po ashtu edhe tregun e përbashkët rajonal, që është edhe synimi i procesit të Berlinit. Në orën 10:20 minuta do të kemi edhe foton zyrtare për të pasuar me sesionin e dytë. Kujtojmë se gjatë këtyre muajve energjia elektrike është çështja kryesore që po diskutohet në mbar botën për shkak edhe të luftës, edhe Shqipëria dhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor janë të prekura. Javën e kaluar kemi patur Ballkanin Perëndimor një tur të presidentes Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, ku ka deklaruar në secilin shtet që ka vizituar edhe fondet që Bashkimi Evropian ka alokuar për secilin shtet në mënyrë që t'i vi në ndihmë të gjitha vendeve të vogla të Ballkanit Perëndimor në këtë situatë të vështirë me energjinë elektrike, dhe do diskutohet sa i takon edhe sigurimi të burimeve të reja energjetike në këtë kohë krize. Në orën 11:45 minuta do të zhvillohet ceremonia e marrëveshjeve. Janë tre marrëveshje të cilat pritet të firmosen ditën e sotme. Kryeministri Rama nga ana e Shqipërisë është edhe kryesuesi i delegacionit shqiptar, por pjesë të kabinetit nuk janë asnjë prej ministrave, por janë pjesë e saj edhe këshilltarët. Është këshilltarja për çështjet me jashtë në kryeministri Odeta Barbullushi dhe Elira Kokona, e cila është zëvendës sekretare e përgjithshme e Këshillit të Ministrave, të cilat do të firmosin edhe tre marrëveshje, të cilat kanë të bëjnë e para me lëvizjen e lirë, pra me karta identiteti me vendeve të Ballkanit Perëndimor, por duhet kujtojmë se Shqipëria ka marrëveshje bilaterale me vende të ndryshme të Ballkanit Perëndimor, si në rastin e Kosovës, por edhe me dhe Maqedoninë e Veriut edhe në kuadër të nismës Open Balkan. Ndërkohë, në orën 12 në mesditë do të ketë një takim Esmeralda zyrtar me përfaqësues të forumit të rinor dhe atij të shoqërisë civile, dhe gjithçka do të përmbyllet me një konferencë të përbashkët të përshtyp mes mikpritësit gjerman kancelarit Olaf Scholz, presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe kryeministrit shqiptar Edi Rama. Pjesë e kësaj konference është edhe kryeministri Rama si mikpritësi i takimit të radhës që do të zhvillohet për herë të parë në Tiranë në 6 dhjetor mes liderëve të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Po. Mirë, Eksela, të falenderoj për këtë informacion që përcove në këtë moment. Do të kemi lidhje të tjera së bashku në orët në vijim për të parë edhe se çfarë do të prodhoj tjetër ky takim i rëndësishëm i nivelit të lartë.